Albin Kurti po i ka 50% të votave. Pra prap dështuan exit pollit. Exit polli batona gjithë dështoi. Edhe i Pipës po ashtu. Më afër rezultatit ishte u bën don se ja huçi me një 4%. Me që tu mgu këtu, mos harro me bë follow sepse do të vazhdoj me i komentu zgjedhjet. Dështuan edhe disa analistë me narrativin e tyre krejt zi kundër vetëvendosjes. Besoj që formatet të debatit me 6 burra analistë, cilët mendojnë krejt njëjtë kundër Kurtit, duhet me orë fundi. Po ashtu analizës me mlefi, noti, me gjuhë të papërshtatshme, me terme pejorative duhet me orë fundi. Por pse fitoi Kurti? E para mendoj që Kurti tashmë është shndruar në kult. Nga një pjesë e konsiderueshme e elektoratit, Kurti nuk përjetohet më si një politikan i thjeshtë, por si lider shpëtimtar. Elektoralisht Kurti është në nivel të Ibrahim Rrugovës. Pra mundesh me shoh çdo natë, çdo ditë në debatet politike, në fund zgjedhjet në poshtë. E dyta, Kurti ka punuar me klasat shoqërore të cilat e votojnë rregullisht me shumicë çdo zgjedhje. Pra gratë, pensionistët, punëtorët, familjet me të ardhurat më të vogla financiare. Rritja e shtesave për lehona e fëmijë, rritja e pensioneve, rritja e pagës minimale të ngjashme kanë target këto klasa shoqërore. Mos harrojmë gjë që kjo është vetëm një analizë fillestare.